Karon në hall me OSHE-n, kërkon të lidhin kabullin për furnizimin me energji elektrike, por i thonë lidhe vetë në sistemin e ndryshimit rrugor, pasi nuk kemi shtylla aty pranë. Kjo histori ka për protagonist Bardhok Demajn, me banim në këtë shtëpi që ndodhet pranë shkollës Mark Lula të qytetit të Shkodrës, ka bërë kërkesë që me datën 15 korrik pranë administratës së OSHE-s Shkodër për lidhjen e energjisë elektrike, por ka marrë këtë përgjigje. Kanë thonë që nuk mund të vënë dritë aty, pra sy se s'kan akoma të lidh. Ata më kanë thonë me vu privatisht në shtylla të trotuarit bashkisë. Asnjë elektricist vjen privat me vu lidhje këtu. Sose pa lishme. Kështu si më kanë thonë, je pa dritë disa të vesh kabullin vet me shpenzimet tua. Dema i tregon se me gjithë këmbulljen e tij për të furnizuar me energji elektrike, nuk i kanë ofruar zgjidhje tjetër veç të bëjë gjithçka me forcat e veta e me mjete rrethanore. Zgjidh vet problemin tan. Vën vet kabullin, gjaj vet shtyllat. Ku me gjetun, kam anë lidhe jetu, rruga vetë ma është me lidhe të tëtuarë. Me blej vetë kablin, elektricisin privat vetë, me ne afru dhejnë 30 metrë, vetë na vesh 30 metrë distancë kena mundësime të lidhë. Kur të bësh dhejnë 30 metrë distancë afrë shpis, atë e vim na e të lidhën dhemë sahatin. Në anën tjetër të rrugës, përballë shtëpisë së tij, ndodhet një shtyllë me të cilën është lidhur linja elektrike për furnizimin e një shtëpie trekatshe. Por Dema e sqaron se ajo është pronë private dhe nuk mund të ndërhyet për të lidhur edhe një linjë tjetër elektrike. Aty ajo është shtyllë private dhe ata më kanë thënë nuk mund na me lidh këtu. Se kanë paguar me paratë tona privatisht. Edhe ata më kanë thënë nuk mund na me lidh sa privatisht. Nuk kanë atë drejtë. Bardhok Dema i shpreh çudim se si mund të veprohet në këtë mënyrë, kur ai kërkon që të jetë në rregull me rregullat e shtetit, nga ana tjetër merr si përgjigje për të vepruar jashtë rregullave.